kam SMS në SMS që kanë dërguar tash gjatë emisionit cilat të dëshironin të shfasin. E po ta një SMS prej shërbimit korrektus, që 45 kadet pas kanë pas me diplomu tash në fillim të muajit nëndor, mirë po që ka shty për 24 nëndor për shkak se nuk kanë uniforma. Shërbim korrektus. Kadetët nuk kanë uniforma. S'kan diplomu, ashtu diplomi, për shkat mungesës e uniformave. Po ta një SMS tjetër thot që ushtarët në kazerme në Istok e nxjerrin naftën nga gjeneratori për me ja qitë kombibozve për otem. Dhe këto i dërgojnë pra po. Antarët, pistarët, janë duke i këshyre emisionin dhe po i shprejnë pak nëtsit. E kam një letër të sindikatës që nafka të zjarëfekse që ne i kanë dërguhe para 2-3 dite deputet dhe këshyre të Komisionit Sigurisë. Të Zarfix e fërë, zoi, vetëm kërkesa në fund se letra është e gjallë. Atë kërkesa e sindikatës së Zarfix fë janë të filloj të kompenzohet rrezikësia në punë, sigurime qendësore, të ngritet numri i Zarfixëve të rinj, sepse numri i tanishëm është jashtë çdo kriteri, kontrollet sistematike qendësore të Zarfixëve, të kompenzohet obligimet për orët jashtë orarit, festat shtetërore dhe ndryrimet e natës për vitin 2022, siç jemi dakorduar në takim të mbajtur me 19/11/2021 me zëvendës kryeministin Besnik Bislimi, ministrin zotin Hekoja Marati dhe ministrin Gjelan Sveshla. Të kompenzohen ndryrimet e natës, festat shtetërore dhe orët jashtë orarit për vitin 2023. Të definohen kompetencat menaxhuese në mes të AMS, MPB-s dhe komunave, të përmirësohen kushtet e punës, të sigurohen pajisje dhe mjete për punë. Të ne kam prunë këtë deputetve të Komisionit Sigurisë, po që e mora sot me qëllim, se situatën se kemi asë në shërbimi korrektus po ashto, për ushtrin folëm pak edhe Vebiu, mirë po me të vërtet, pra po them, nuk është vetëm një siti fetë. Unë e lësë që vejnë i bajë thirje si qytetari Kosovës, jo si deputet, po si qytetari, që të ullet sa më shpet që është të mundur, me ministrin e brendshëm, me menajmentin e policisë, me sindikatën, dhe ta gjeni zgjidhje, ta bëjnë një klasifikim të duar mbi rrezikshmërinë dhe ta gjeni zgjidhje se shkojmë dam. Policët, me informatat që unë kam, nuk do ndalen. Po nuk do ndalen. Po dhe njësi tjera speciale, po dhe njësi tjera në kodrë strukturës së policisë Kosovës. Prandaj është dëmshme, pra po dhe si qytetar, me i po shto policinë ose njësi tjera të dalin. Unë e di që ka mundësi bugjetore, është bugjeti shumë i madh. Kemi pas, nuk kemi pas investime kapitale, absolutisht kemi pas as 50% e bugjetit nuk është shpenzu, e kemi një situatë emergjente që ende nuk e dim se çka do të ndodhë në veri, dhe të jetë fokusin në policinë e Kosovës. Fakt duket bukura absurde si situatë një muaj pasi që na ndodhi në verinë, e të flasim se a do të jenë pra policët ata që shkuan atje, të kënaqur dhe ata do të vazhdojnë me. Dhe më fal, se e harrova një shkon shumë gjatë. Në këtë propozimin e qeverisë, nëse keni dëgjuar me vëmendje zotin Kurti, ka thënë që këto shtesat do të jenë varësisht pe situatës në veri. Shtesat për dëshmërinë në policinë e Kosovës s'kan lidhje me veri. Ata shtesa do të ekzistojnë gjithmonë. Gjithë ta polec, përveç dyve që janë vënë në veri. Në fakt edhe një polic serb është vënë në veri. Është ka u pjesën veri. Të gjithë tjetë 20 janë në këtë pjesën tjetër. Po. Po, ata janë të rrezikuar gjithmonë. Federaci lidhur me sindikatën? Po, për shkak se që përmenda edhe kërkova me ditë a ka pas angazhim, ma dërgun një deklaratë të kreut sindikatës që paska pas në mbrëm, ku paska sqaru komplet procesin e